jemi prapë së bashku tani zonë zotrim për të folur në një lidhje të drejtë për drejtë me zonë ministrin e Shëndetësisë zonën Eugena Tomini, do të flasim pak për vaksinimin si një proces që vijon në vendin tonë, shumë e rëndësishme dhe ka vëmendjen e qytetarëve si shihet edhe nga njerëzit që presin tek sheshi Skënderbej. Mirëmëngjes zonë Tomini. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni me ne. Në ç'pik jemi aktualisht? Nëse do të bënim një përmbledhje të gjithë situatës, qoftë edhe me numrin e rasteve që duket që ka një tendencë në ulje, por ndërkohë kemi dhe rritje të vaksinuarve. Pra, në ç'pik ndodhet Shqipëria në lidhje me pandeminë në këto momente? Për sa i përket situatës epidemiologjike, situatës pandemisë në vend, jemi në një situatë të qëndrueshme me tendencë në rënie të rasteve të konfirmuara. Kjo është evidentuar nga hetimi epidemiologjik ndaj ndjekjes kontakteve të rasteve që janë konfirmuar pozitive, pra kemi një transmetueshmëri në dukje në një nivel më të ulët, për vetë faktin që edhe numri i rasteve dhe kontaktet e tyre janë më të ulura. Por duhet të them edhe fakti tjetër që jemi në pjesën e një tendence në rënje të rasteve që kanë kërkuar hospitalizim, ndërkohë që kemi spitalin COVID-4 pas një pacient të hospitalizuar dhe kemi një nivel të shpërthimit të shtratit në nivelin e 25% për sa i përket shtratit në pavione dhe rreth 18% atyre në reanimacione. Pra, është në përgjithësi një situatë e qëndrueshme, por absolutisht për të ulur rigjidencën dhe për të ulur masat, për të ndrejtë distancimit dhe mbajtjes higjienës së masës, sepse edhe pse vaksinimi një proces sa intensiv, po dhe aq delikat për drejt grupeve të rizikut, kërkon që zbatimi i masave të përvijoj edhe pse jemi të vaksinuar. E qartë, dhe ekziston dhe rreziku pasaj që të ketë një farë relaksi mendore dhe ne kemi prirjen që të relaksohemi shumë shpejt, me të drejtën si mesetarë zonë Tomini, po do të pyesja edhe për cilësinë e vaksinave, çfarë thoni, sepse ka padur debate, po shikojmë për shembull Johnson & Johnson, Shtetet Bashkuara të Amerikës, u pezullua, kjo nuk është një vaksinë që ekziston tek ne, ose ka ardhur tek ne, do të thosha deri tani. Megjithatë, si qëndron fakti? Unë dhe Olona, për qartësim edhe me publikun, jemi vaksinuar me Sinovac, që të dy, kur u hap për gazetarët. Çfarë themi për cilësinë e vaksinave? Dëgjojmë shumë njerëz që janë skeptikë, thonë ja futet kot ju të dy që vaksinuat, çe desha. Me kinezën pastaj po dëgjojmë shumë opsione dhe shumë përfundime dashja ajo shumë profesionale, po gjithsesi. Është shumë lehtë mund bëjmë një paralelizëm, pavarësisht që jo vetëm vaksinat që janë në tregun shqiptar, janë ato edhe në tregun botror, në kuadër të aplikimit dhe të parandalimit formave të rënda. Po bëjmë një paralelizëm të vaksinave që janë të certifikuara, siç është për shembull AstraZeneca. Ndërkohë, një vaksinë e cila është në zhvillim e sipër, përkundrejt gjithë elementëve dhe kritereve për të qenë një vaksinë e sigurt për popullatën, vjen në një vlerësim midis ecurisë së vaksinimit dhe pasjes së një mpiksjeje gjaku. Në një moment të parë, EMA e vlerësoi që nuk ka lidhje. Sigurisht që procesi i vlerësimit të reaksioneve apo të eventeve pas vaksinimit është një proces që nuk bëhet në një ditë, por është një proces që zgjat dhe monitoron vaksinën në mënyrë shumë sistemike për sa i përket efekteve anësore. Dhe jemi në pikën ku përsëri nga një tatë strukturë, si që është EMA, kemi pezullim të apo lidhjen midis mpiksjes së gjakut dhe procesit të aplikimit dhe të vaksinës AstraZeneca. Pra, edhe pse vaksinat, të cilat janë të certifikuara, të marrë prekualifikimin nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, brenda vetes kanë efektin e padëshiruar. Ashtu sikurse edhe vaksinat e kalendarit kombëtar të vaksinimit, çdo vaksin ka disa efekte të cilat janë nga më minimale tek serioze. Lufta përkundrejt rezistencës apo të qenurit në nivel të lartë të vaksinave është që t'japi sa më pak efekt anësore, të uli format e rënda dhe sigurisht dhe vdekshmërinë. Vaksinat aktuale, qoftë në Shqipëri, por qoftë edhe në tregun botror, këto dy objektiva kanë si qëllim të parë, që të ulin efektet e formave të rënda dhe përjedhoj do t'ulim edhe vdekjet. Sigurisht që do t'japi dhe imunitet popullatës. Prandaj themi që siguria dhe efektiviteti, pavarësisht që janë në nivele të ndryshme për sa i përket vaksinave të ndryshme, ne sigurisht që do të kemi imunitet dhe do të kemi ulje të formave të rënda. Po, pavarësisht se edhe për vaksinën kineze, pra u fol shumë edhe në media që nuk
nuk jep një mbrojtje aq sa ishte edhe pritshmëria e saj apo jo, pra ju këtë e si thua e mohoni apo jo, sepse sa na mbron vaksina kineze aktualisht, pra që informacion sa dhe ju keni. Po, sigurisht që efektiviteti i vaksinës është ndryshëm në ato studime klinike të deri tanishme. Mos harojmë që nëpërmjet tentativave që shteti shqiptar ka arritur përkundrejt Turqisë, ne kemi 86.5% në studimin klinik të Turqisë. Po, në Brazil është tek 50.6, por shumë e rëndësishme të të bëhet dallimi se në cilin moment të shfaqjes apo të intensitetit të turizmit të pandemisë në këto vende është kryer vlerësimi i efektivitetit. Nëse kemi qarkullime të mutacioneve, siç ishte në Brazil, përkundrejt edhe aplikimit njëkohësisht të vaksinës, sigurisht që periudha e vlerësimit të efektivitetit duhet të lidhet edhe me historinë epidemiologjike. Ndërkohë në Turqi është në lidhje me vetë koronavirusin, strukturat që kanë aplikuar dhe kanë miratuar koronavakun e kanë vlerësuar përkundrejt efektivitetit në popullat në qarkullimin epidemiologjik të atij virusi dhe të shtamave përkatëse. Pra ta që është rëndësishme që të bëhet një vlerësim efektiviteti në të njëjtën kohë, në të njëjtën periudhë epidemiologjike dhe qarkullimi viral për të parë efektivitetin në popullat. Ndërko pra që shihet se rastet e rënda dhe vdekjet shmangen, dhe kjo është në vetvete një arritje mirë, pavarësisht se cila është vaksina për cilën po flasim. Po do të pyesë, a nuk ka një mënyrë për ta matur, ndoshta duke bërë atë testin serologjik, pra dikush që është vaksinuar të mund mas nivelin antitrupave që do të ketë, po themi, 6 javë më vonë, apo diçka e tillë. Pra kjo nuk është kaq dilemë për të debatuar kur ka një mënyrë, mendoj, nëse është për ta parë, për ta matur, apo jo? Absolutisht, që ju keni të drejtë dhe Instituti i Shëndetit Publik, që është një ndër strukturat bazë në kërkimin shkencor në Shqipëri, sigurisht që do në vijim në momentin kur të kemi një imunizim të përgjithshëm të popullatës për të parë dhe efektiviteti, do të bëhet një seroprevalencë për sa i përket nivelit të mbrojtjes së popullatës përkundrejt vaksinave. Dhe sigurisht duke pasur një databazë elektronike për sa i përket llojit vaksinave, grupeve të rrezikut të cilat e kanë aplikuar, do të vlerësohet edhe efektiviteti tyre përkundrejt vlerësimit të këtij seroprevalencë apo vlerësimit të mbrojtjes në popullatën e përgjithshme. Dhe një pyetje zonja Tomini, sepse po shikojmë që gjithmonë dhe më shumë Bashkimi Evropian duket që do të qëndrojë idesë së pajisjes me atë certifikatën e vaksinimit, pra ajo dokument i gjelbër si quhet eksakt, pra në mënyrë për të lëvizur brenda Bashkimit Evropian. Ne që po vaksinohemi natyrisht me qoftë edhe me Sinovakun apo me vaksinën kineze, Sputnik apo gjëra të kësaj natyre, do të kemi në dorë një dokument që do të na e vërtetojë që ne jemi të vaksinuar dhe kjo a do të njihet pastaj edhe në vendet që janë Bashkimit Evropian apo diku tjetër që ne duam t'u thojmë jashtë kufive të Shqipërisë? Është akoma herë, pavarësisht që dilema dhe tradativat e vendeve europiane për zvendosur disa kritere fikse përkundrejt popullatës në lëvizje apo tutarve, sigurisht që bazohet edhe në imunitetin e popullatës. Bazohet në imunitetin e popullatës botërore, jam diskutuar, sepse kemi vende të cilat kanë një përqindje të vaksinimit të popullatës në nivele shumë të ulta. Dhe ndërkohë i privon udhëtarët e këtyre vendeve të qarkullojnë nga një vend në vend tjetër, në momentin kur predispozita e shteteve europiane kanë një përqindje, janë në një përqindje shumë herë më të lartë dhe bën diskriminim edhe të individit. Por ndërkohë është një strukturë tjetër, siç është organizata botërore e shëndetësisë, nëpërmjet një rregullore të posaçme, që është rregulloria ndërkombëtare e shëndetit, e cila do të hyjë përkundrejt efektit të vaksinimit në popullatën e përgjithshme dhe për të pasur një certifikatë ndërkombëtare për të përkundrejt COVID-19. E se jemi në dilemën nëse do të vendoset apo jo, por absolutisht nuk e gjykohet të arsyeshme që në qoftë se ti vaksinohesh në një vaksin, të privohesh nëse je vaksinuar me një vaksin tjetër dhe të mos kesh lëvizshmëri nga një vend në vend tjetër. Por asaj kryerja e tamponit, deklarimi i një testi mbi kalueshmërinë e COVID-19, po sigurisht dhe një certifikat e vendit përkatës, sigurisht që duhet të jetë ndër prioritetet ose në tre indikatorët për të patur më pas lëvizshmëri të udhëtarëve. Tek i Albania në mos gaboj mund të merret për shembull për ata që do të kryejnë të dy dozat e vaksinimit. Do të jetë një dokument që mund të merret tek i Albania, pra që ke kryer vaksinën? Absolutisht e drejtë, përveç atij dokumenti të vogël që ju merrni në pikën e vaksinimit.
Rënia vendja nëpërmjet të dhënave tuaja personale. Pra mund të dalë ky dokument. Po, dhe jepet në gjuhë angleze dhe në gjuhë shqipe. Një pyetje të fundit, Zonë Tomini, me që ishim tek vaksinimi. Po. Nuk certifikat ndërkombëtar. Qartë, qartë. Megjithëse dua sqaroni edhe një herë atë fjalë të fundit që ta dëgjoj mirë. Po thonë. Atëre, ajo që merrni në Albania është një vërtetim ose certifikat që ju keni kryer të dyja dozat ose kalendarin e plot të vaksinimit për COVID-19. Por nuk është certifikat ndërkombëtare, sepse certifikata ndërkombëtare do jetë unifikuar për të gjithë shtetet. Okej, shumë mirë, bëm që e sqarova mirë. Dhe në fund do të pyesja me planin e tanishëm, pra jemi te 60 vjeçarët. Ka ndonjë afat, ka ndonjë synim nga ana juaj për ta mbritur vaksinimin e popullsisë? Faktikisht grupmosha 60 plus ose 60, 64, 65, 69 vjeç është një grupmoshe konsideruar në nivelin e popullsisë tonë. Janë rreth po të përllogaritet, janë rreth 327.000 individ, 327.613 individ që i përkasin kësaj grupmoshe. Dhe ndërkohë jemi duke filluar nga grup mosha 69 dhe duke zbritur shkallë mbas shkallë, ku vetëm 65, 69 janë rreth 142.000 individ. Pra, në përgjithësi ne shkojmë me përafërsi deri në fund të majit përtej pritshmërive për sa i përket gjysmë milionit popullatës, nëse gjithë kjo fashë do të vaksinohet. Sepse është një numër i konsiderueshëm i kësaj fashe me smundje bashkëshoqëruese ose edhe individ që nuk janë me smundje të tjera kronike. Që kanë dhe prioritet pastaj. Shumë faleminderit, është zonë ministrja e Shëndetësisë Eugena Tomini me ne për të folur për sot për procesin vaksinimit. Faleminderit. Ditën mbar. Ditën mbar. Shumë, të mbar dhe ju.